Tepiu i kuq është shtruar për mysafirët që kanë paralajmëruar ardhjen. Fillimisht në për të do të kalojnë ish luftëtarët e UÇK-s nga zona operative e Lapit, e që janë pjesë e PDK-s, e më pas edhe kreu i partisë Kadri Veseli. Rustem Mustafa pritet këtu me duar trokitje, e dikush ja të rreqë vëmendje në mënyrë të veçantë për ta përshëndetur. Derisa generalit Kadri Kasrati, dikush duket se ja qan një hall të periudhës së luftës. Këta janë më të qetë kur vëmendje do të kthehet nga lideri partijak i tyre. Por Kadri Veseli në sallë nuk futet pa i ardhur edhe një bashkëpartijak. I shoqëruar nga kryetari Enver Hoxhaj, Veseli kërkoi votën e lapjanëve. Këta kolegët, cilët i kemi koalicion e kanë edhe një thanje si moto, ka ardhur kua për fillimin e ri, ka ardhur kua në lap për fitoren e fillimit të rit Partisë Demokratike të Kosovës. Në Podujev, Veseli tha, se nëse do të qeverisë koalicionit të cilit i takon, atëherë bujqësia do të përkrahet dy fish më shumë, se sa deri më tani. Do të dyfishohet buxheti në sektorin e bujqësisë. 60 milion janë aktualisht, do të jenë 120 milion. Do të punojmë... Veseli ripërsëriti mbështetjen edhe për pensionistët. Fokusi do të jetë gjithsesi në pjesën e pensionistëve tanë. Mirën që t'ju rrisëm pensionet e tyre për 25%, por njëjtën kohë, jo vetëm rritjet pensionet, po do t'i ndihmojmë veçanërisht në çështjet e rehabilitimit për arsye se e kanë lasë shëndetin e vetë duke punuar anë kënd Kosovës ta mbajnë familjet tona, ta mbajnë ne, mirën që t'arrijmë suksesshëm, shkollohemi dhe t'luftojmë për Kosovën. Ky më pas prezantoi edhe 4 kandidatët për deputet nga rajoni Podujevës. Për krahën e generalit Kadri Kasrati. Por për njërin nga ta, pati një kërkesë më të veçantë. Muhamedin e kemi kryetar, ma modest, vi si jep shi votën ju, po jep një asë kjo e ka zërë me kërku. Voton e gjithë. E lobimi për të kërkuar votën për ta, duket se veç nisi këtu në Podujevë. Me gjitha dikush kërkoj një tjetër emër. Pasi atë kadrisë që janë,